Dialogu nuk kapset të ndodhë në Beograd, nuk kapset të ndodhë në Serbi. Dialogu mund të zhvillohet në Tiranë, dialogu mund të zhvillohet në Bruxelles, mund të zhvillohet në Berlin, Paris, kudo. Vajtja e Edi Ramës në Serbi ka vetëm një mesaj që shteti Serb të tregoj për para Bruxellit dhe bashkimit Europian se Serbia është një vend tolerant, pajësor, i qëndrushëm, stabil dhe garanton jo jetën e 11 futbolistëve shqiptar, po dhe jetën e kryeministrit shqiptar. Nga kjo vizit sigurisht do dalin dy palë të fituara, po jo dy shtete, do dalin shteti Serbi fituar dhe një individ që quhet Edi Rama, i cili do thot pas Enver Hoxhës shkova unë dhe vizitova Beogradin. Ne duhet shprehemi qartë që Kosova historikisht ka qenë, është dhe do të mbetet shqiptare. Ne jemi që të kemi dialog me Beogradin, po Beogradit kërkoj falje dhe të tregoj varret masive dhe të vrarët dhe nga ana tjetër të dëmshpërblej mira familje shqiptare.